Policia e Tiranës ka arrestuar tre persona të cilët mbrëmjen e të njëjtës dyshohet se kanë marrë peng një 22 vjeçar. Në pranga kanë rënë Arjan Culhaj 41 vjeç, vëllai i tij Agim Culhaj 38 vjeç dhe një i afërm i tyre Erin Kulloli 27 vjeç. Policia dyshon se Iriu është marrë peng për shkak se ka pasur një lidhje me vajzën 17 vjeçare të një prej autorëve. Sipas të dhënave paraprake, lidhja mes dy të rinjve kishte marrë fund disa ditë më parë. Historia e dashurisë mes dy të rinjve është marrë vesh nga familje vajzës, ku babai i saj ka thirrur të vëllain dhe një kushëri, duke organizuar kështu rrëmbimin e 22 vjeçarit. Pasi kanë marrë vesh vendodhjen e të rijut, tre personat kanë udhëtuar drejt lokalit ku ndodhej 22 vjeçari dhe e kanë futur në automjetin e tyre, duke u larguar më pas drejt fshatit Shëngjesh në Tiranë. Në afërsi të një zone të pyllëzuar dhe të pabanuar, 22 vjeçari është kërcënuar dhe dhunuar nga tre personat. Ndërkohë policia e Tiranës është njoftuar nga disa klientë të lokalit ku ndodhi rrëmbimi dhe më pas janë vënë në ndjekje të tre autorëve, të cilët kanë mundur t'i arrestojnë në afërsi të fshatit Shëngjergj. Ndërkohë tre të arrestuarit në policinë deklaratat paraprake të bëra kanë pranuar pengmarrjen e të rijut.